Jemi këthim pjesën e tretë person të në Kosovë Show. E kemi një mësafir special. Publiku jonë është mësu me po në këtë emision dhe në Kosovë, në tjera emisione, në për media sociale, loj fenomene që jetojnë në për mbarë shqiptarinë. Për shembull kemi në Gjilan, Voli Korleone, që është një farë fenomene që jetojnë në një botë vetën, me tatu, me kjerën shtrajta, me tisha shtrajta, por në ese fundmi e kemi zbëlluar që nuk është i vetmi ai që ka stil tjetës, ai supozohet dhe e quan vetën Kingu i Kosovës, por na sonde kemi këtu Kingu në Macedonisë Veriore. King, mirë se erdhe. Mirë se gjithë. Falem dhe jo shumë që erdhe sonde në Kosovë Show. Publiku duhet më njëftu me këtë djallë që sonde kemi këtu. E kemi Valin Kosovë që është Kingi, thotaj, i Kosovës, por e kemi edhe një djallë Macedonisë që thotë jam Kingu i Macedonisë. King, mirë se na erdhe në Kosovë Show. Mirë se u gjithë. Do më thonë ti e kodja i ngjashëm mu po dhe me Valin. Edhe i kjo bo ato pjesë e ftyrës me tato të ngjashme që shoka Vali. Po. Çfarë jetë e bën ti? Kush jete? Tokë pak publikut ton. Ku jeton? Jam Vali nga Maqedonia. Aha. Nga Dibra e Madhe. I Dibrës. I Dibrës Madhe. Okej. Okay. Edhe çfarë jetë e ki Val? Çka bën ti? Që po shihesh ti kështu me tesha shtrejta, këtu ë vesha jote është Versace, nëse nuk gaboj. Versace. Versace. Po. Sa për më kushtu kja për shambull val kjo veshja jote? Ashtë e fundit, modeli fundit? Modeli fundit, kjo gushton rreth 1500 euro, 2000 euro. 2000 euro? 2000 euro. I ke blenë në Macedonia, po? Jo, jam prej Austrije. Prej Austrije? Prej Austrije, nuk kanë Macedoni kështu. Nuk ka kësi Macedoni? Jo, nuk kanë Macedoni. Bravo, po ti shumë edhe dur dhe i ki kështu me aksesor, me unaza. A pra pak, a janë ari apo janë në mitim? Ari, ari jam. Ari komplet? Këtë sot ma ka bo dhurat Kingu i Gjilanit. Vo, Kingu i Gjilanit. I Gjilanit, ka sot ma ka bo dhurat. A, po. Dëmëton, jeni në kontakt me Kingin e Gjilanit? Po, normal. E, qëfar të këtë me thonë kja? Kush një koke, një... Kuj në po, kja? Shpedi që ka me thonë me sytë kuaj kështu? Dy unaza ka pas këshu. Aha, dy unaza? Njërën e ka Vali, me gurë të zi. Aha. Edhe tjetërën e ka mu, me gurë të bardhë. Do me thonë, dy janë në botë? Di, nuk ka tre. Nuk ka më tre? Nuk ka tre, jo. Në që ose në me lip një sikur ju të dy, jo, nuk e gjej? Nuk e gjej. Pse ju ka që unikat? Pse ka që unikat ti me Valin? A keni kontakte, kështu shmesh? A takoni në here? Si një është ma kengë se tjetëri? Vali. Vali ma kengë? I Gjilani. Pse ashtu, më thu? Po, nuk lind tjetër si Vali. Nuk lind, më thu? Nuk lind, jo. Ti tash a i tu e emitu Kingën e Gjilanit, a i unikat kështu, i vetvetje mande jetë në Macedoni? E emitoj ka pak. E emiton? E emitoj ka pak. A ma tjetë i e vetvetja? Po, Macedoni. Unoza tjetër me shenjen e Mercedesit? Dhurat e kom pas edhe këta. Edhe kja që kërështë është e vetë mjën botë? Po. Edhe kja e vetë mjën botë? Pre Anglije. Pundore, a kështu? Pundore. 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 Sa për me kushtu që kja unoza jota për shemën që ti e ki vendosë me shenjen e Mercedesit? Zdu me për me vlerë. Se, shumë, a? Zdu, shumë. A fërësisht? 2000-3000. Po. Ajo tjetra, Anenas, ti që ki ti me Valin? Nuk e di, atë ti është vetë dhurat. Dhurat? Dhurat. Nuk e ke pyth për dhuratën? Nuk e kam pyth, jo. Bravo. Qëfar jetë e bëndë ti? Qëfar makinë e vëzit? Po i kam do gjipa. Do? Do e bjen prej 2 dhe i më pa fund? E mel, do benza tjera. A ki kostët shtraj tjetës? Qëfar jetë e bëndë? Qka hanë, qka pinë, ka delë, ka rrenë? Normal, normal. Sa hargjën në ditje përre për shambull ti? Kingi Macedonisë. Për shembull në ditë Macedoni, nëse jam në Macedoni, me shokë shu kur dalim, mund ta kem ditën 200 deri në 300. Po. Kur dalim dikun jashtë, 1000-2000 euro nata. 1000-2000 euro nata? Po, po. Që i bjenë që ose ju i një jashtë një mujtë, 30 net, mund t'jenë shpenzimet nga 30-60 euro. Shumë. Nuk rri edhe shumë ndibër të madhe. Nuk rri ndibër? Jo, jo. Kur rri në Kingi Macedonisë? Në Austri, Itali, në për Europë. A ne në rrinë? Andej. Gjithë, do me thënë, gjithë rranjët e mija janë prej Anglije. Prej Anglije? Prej Anglije. Në që se Vali ka në Sicili, në Itali, ti paske në Londër? Në Angli kam gjithë. Në Angli? Në Angli kam rranjët, atë shumë të thellëta që i kam atjeq, sa që e kam siguru dhe jetën dhe gjithë shka. E ke siguru jetën? Gjithë shka. Qëfar punë e ki bo, ose me qka merësht ja, po... Smere, ma... A ki tokë në Mars, ose a ki parcel në Mars? Jo, jo. Ski bleti, halo kështu? Jo, s'kam punu asë njerë. S'ke punu kur? Asë njerë. Kush ka punu për ty, Val? Po, unë moshën 16 vjeçare, kam ikë prej Dibre, për në Europë. Po? Edhe pas taj kam pas do punë të mija me do shok të mi.
prej Shqipërie, në Angli. Edhe ka ardhë puna, kështu që. Do më thonë, ti po i bika... Jam okej. Po i bika që në mujt ti mi hargju 30.000 dhe 60.000 euro në mujt në që ose jeton jashtë. Po. Shtu pibika, 1.000 dhe 2.000 nota. Si në film jetën. Si në film? Edhe filmat... Horror? Shumë... Zdi, nuk e di as vetë si mundem të ta përshkruaj. Ha, pak me fjallë të vua, qka banë? Son shtimi a gju 60.000 euro në mujt. Maspari ku i merë, maspari... Bande që shi shpenzon? Po jetën që e kam bo në Europë, do me thënë në moshën... Në moshën time unë kur kam qenë në Europë, shokët e mi ala nuk e kanë ditë ku është qendra atje në Dibër. Okej. Nuk kanë ditë asë një sen. Edhe që kanë bënë për Europë e gjithë shka. Për të mbrit tash këtu sot ku jam. A je milioner, Val? Jo. Jo? Jo. Ti mund t'jesh multimilioner. Se në që zdi hargjën 60.000 euro në muj, ti bjenë për një vit, me hargjën jam 720.000 euro në vit. Janë shumë pare, Val? E di se janë shumë pare, po... Bohën, a? Bohën. Në cilë mosh këtë dalë jashtë Kosovës? Jashtë Macedonisë? Macedonisë moshën 15-16 vjetë. 15-16 vjetë? 16 vjetë, po. Këtë dalë vetë? Vetëm ka dalë. Nuk e ka ditë asë kush prej familjes, vetëm kur e kanë marrë veshë që unë kam dalë një Itali, edhe pastaj kam ecë. A ki jetën e rëzikshme për shamun? Jo, jo. A i rëzikum në herë, pina kujna? Se kur ki shumë pare, shumë aksesor, shumë tesha, shumë këpuca, shumë kere, mundes me konë targeti i najcakut. Jo, jo, jo. Se ki në rëzik? Jo, jo, jo. A ki shumë shok? Shumë kam. Shumë, a? Gjithkun. Gjithkun? Gjithkun kam shok. Edhe shumë të fort, bile. Qka i bje nga shumë fort, rëzik shumë? Apo qka? Jo, jo, nuk mire me këshumë pun të rëzik shumë. A, okej. Shok, do me thanë kam gjithkun. Të fort në biznis, të fort në jetë? Biznismen edhe... Aha. Kështu, meren me biznise. A vjen shpesh në Kosovë? Jo, nuk vi shpesh. Nuk vjen shpesh? Jo, në Shqipëri shkoj ma shumë. Shqipëri ma shumë? Shqipëri. Ti, të njetën e ki në Angli, atje, dhe më thonë në ki zhvillu jetën, atje ki... Nuk kam qenë unë në Angli. Nuk e qenë? Rënjët i kam prej andej. Qka i bjen kja, spiko ma pak, rënjët i bjen? Ti nuk e konë Angli kur? Dhe me thënë me shokët e mi që i kam pasë unë prej Shqipërije, që jam njohur në Itali, edhe ato tash jenë gjithë atje në Angli, edhe prej kohës që ato kanë shku atje në Angli, me ndimën unë që va kanë bo në Europë, edhe ato ma kanë siguru mu dhe jetën dhe gjithë shka. Ta kanë siguru jetën, dhe më thonë, ti bo këtë sigurët? Gjithë shka. Nuk punën kur gjohën edhe këtë sigurët? Jo, jo, jo. Qohem kur të du, bi, kur të du. Nuk kam asë njëri në kokë që të mrije para mbrapa, ku shkon, ku, kur do vish, kur do qohesh. Val, që është jeta pa obligime? Ti s'ki obligim, po jetën, okej. Nuk kam asë farë obligime. Asë një obligim? Asë njerë s'kam pas njetë obligim. Asë njerë. Kure ki lëmë masë fundi jarë ore me të bozile, me në gjësë? Asë ka zile heqë? Asë njerë, nuk ka zile, si punon... Si punon zilja? Si punon zilja. Dhe më të qohë është kur dush, nuk kërkon kërku shpejtije asë gjo, ose në kërkov të ki aty? I kanë ati, gjithë shka. Dhe më thonë ti furnizosh prej Anglije, edhe me pare, edhe me krejtë? Po, po. Dhe më thonë shok që i kam unë gjithë kumë, në për Europë, edhe ato ashtu më kanë thamë. Dhe më thonë jetën e ke... Si në filma? Si në film, si të dushti, qëfar të duhet, për qëfar të... Nëse unë kam diqka që kam dhe një problem, ose diqka nevoj, vetëm thirë jemi ati. Edhe kur ki nevoj për shumë pare, ata ti krynë? Mi krynë, gjithë gjëra. Gjithë gjëra? Gjithë gjëra. I kam edhe shok grupin Hëllbenjës, që bëjnë muzikë, prej Shqipërije, edhe ato i kam gjithë shok, e kam edhe në shpinë tatun, Hellboss. Ta shkene me dalë të ato pjesë tjera të trupit, qka ki botë tatunë në për trupin tënë. Kështu, a shkon të dojtë nëherë, Valë? Po, po, shkoj. I një e krej dojtë, hollat, tezet, normal. Nipat. Normal. Qëfar jetë e bënë familjarë ati, a shkon në dasëma për shumë? A këten dasëm me shkuti? Po, normal. Këten? Normal. I e shqiptarë kështu, nuk kina i... Shqiptar jam, shqiptar. Veç pëse veshesh me Versace me kështu gjonë? Në pëlqejmë Versace. Veç Versace e kia? Po. A një atë Donatella Versace, për shumë, prënare në firmes? Jo, nuk e një, e kam gju vetëm. Jo. A ki hinë e në bëngë me mërë kredit? Jo, jo, asë njerë. Asë njerë? Asë njerë. Mirë, e të gona kështu, a mundës me bëna i punë që ose ata shokë tu të anolin financimin tu për Anglije, a mundës me shku në punë në 7 me në gjesti? Asë njerë. Së që është me shku në punë? Asë njerë. A din ku a komunë në kërshu? Këvendit komunal? A din ku është, a ke pas punë a herë në këvendit komunal? Nuk mire me ata gjë, s'ka më ko për ata. Do me thënë se krejt ato që kanë mbrit
dikush që është andej, në përmjet mu kanë bërë gjithku. Do më thonë, në shqiptarët Maqedoni kanë mërinë e përmes të je? Po. Krejt? Shumica, 70%. Qysh kanë mërinë e të, shka ke boti për ta? Po, i kam pas lidhjet, unë kam qenë majri andej, edhe më ka bo puna ashtu diqish, me u lidh me ato, edhe u kam dimu për gjithka, do me thënë, për tecë në për Europë, ose... A i njek të politikës? Për raport e kemi me politikën, Val? Jo, nuk mere me ato. Hiq? Hiq, nuk mere. Nuk i nje asë kushu kërë ministra, asë kushu zavetës kërë ministra? Jo, i njo, i njo gjithë. Po? I njo gjithë, po gjithë mashtrojnë. Mashtrusin, a? Deri sa t'ullen, pas ta gjithë mashtrojnë. Qëfar djolli jeti, Val? A je djolli mirë? A je... Shumë. A kanë në herë? A je ndishëm? Normal, shumë. Kanë? Shumë preken. Për ato që s'kanë. Për ato që s'kanë? Shumë. Më të kërku dikush një favor, a që është mja kry? Normal. Vishë më nësishtë të mjëmë thirë mas dite, jënë më nxesë. Se për taj mu quë. Edhe qohen për ato. Qohesh? Që kanë nevoj, po. Kur kemi shku në Austritash? Po, së di, nuk i dijet. Ta në kohën Levizje? Ta në kohën Levizje. Po jetën private që shëki? Me kun jetën, Vali? Jetoj me familje. Me familje? Me familje, po. I martu ma je? Nuk do më përgjigjë? Jo. Te din që Vali këtu n'Gjilan ka pas shumë kalume me shumë pëmla. A ki qështu do t'jetë dhe t'jetë në CIA jo? DC. DC? DC. A po shkon fitness, Val? Po. Shkon fitness, a? Për dit. A t'kanë thidhë me lujtë në film në herë? Jo. Kur? Jo, kur. Qka ki me bo më tardë më ndonë? Qka ki me bo prej nesër e tuti, më shumë? A ki me vazhdu me jetu njësoj qysh kjetu dhe i sëd? Njësoj kam për me vazhdu jeta. Njësoj? Si gjithë mo. Qka të qetëson t'ju, Val, për shumë? A shqetësor për një qka? Jo. Jetën tonë? Jo. Kur kur gjo? Jo, kur kur gjo. Pas një shqetësim se ki? Jo, jo. Këtë rafsh? Krejt mirë. Qështë mund është me jetu kështu? Pa u shqetësu kur, pa u që herët kur, mu që kur dush ti, me pas parët sa dush, me jetu si në filma. Qëfar jetë, qëka jetu ti kësa jetë? Zoti ma ka shkru. Zoti ta ka shkru. I them zoti si që kam zemrën, ashtu ma jep jetën. A ta ka dhërru të mirë jetën, a? Gjithmonë. Gjithmonë. Dhe me thonë se unë kur zhjojmë për gjumi nuk me ndohem, do i boj sot këti keq ose ati. Jenë mundu me mbo keq, a unë asjo. Nësa flanë, Val, për shumë ti? Po më varit. A flanë a herë më spori? Po, po, normal. Flanë? 3-4 i mëgjesit bi me flejtë dhe qohen pas taj. Kur del gjumi? Kur del gjumi? Sa shpije e ki, Val? Në këtë botë? Po, një shpije kam, e madhe është. Vesh një shpije ki? Një shpije, e madhe. Qka i bjen kjo e madhe? Shumë e madhe? 20 dhoma. 20 dhoma? 20. Sa vjetë jetoj në shpime 20 dhoma? Po, 7 vjetë. 6-7 vjetë, po familja. 20 dhoma? 20 dhoma. Në Maqedoni? Maqedoni. Po në Austri jeton me qëra kështë, po jeton apo plan hotel? Në për hotele dhe i kemi sa shpija me shoka ndej. Sa shpija? Në për euro, po. Shumitë në kohës në hotel? Hotel, shpi, më varet. Qëfar kjerë jetë tashtë të vozit? A e ki po valit Gjilanit kjerë? Po, po, e kam pa. Ti qëfar kjerë e ki? Audi. Audi. Eshte ajtë, sigurisht? Po, është rejtë. Ti je pak ma modest si vali joni je. Ma i ri jam mund prea. Ma i ri? Ma i ri. Ta shke hinë këtë botën, kur e ki po këtë tatuajin e valit? A keni ju princat qështu me bo obligim, ma pi qefit? Jo, jo, unë prej qefit. Unë tatun e parë që e kam pas këtu në dorë, e kam pas në moshën 13 vjetë, kur e kam njohë vali. 13 vjetë? 13 vjetë, e kam pas princë vali, kurorën dhe princë vali. Edhe pas ta e kam bërë një tjetër këtu, Vali Corleone, në përdur King Vali, ta tun ka 3 vite që e kam. Kur kime ndru emrin pasaport? Ndoshta. Së shpejti ndoshta. Qa kime thot trive që dojnë më bo sigur ju për shemull? A dojtë më bo apo jo? A është e mundshme apo në kushtë e mundshme? Nuk zbesoj. Qka zbeson? Nuk besoj se bëhet dikush. Ta bon njëjt njësoj sigur e kam bohu. Duhet me u thu shumë në përbot për me u bo ashtu. Si kur jam unë. Sa ke u tutë ti në përbot? Shumë kam u thu, nuk kam lënë vend në për Europë. Në për pushime. Nuk lënë vend në për Europë? Jo, jo, gjithë Europën e kam shëtit. Gjithë Europën, gjithë Europën. Dhe gjithë kund kam njerës në për Europë. Gjithë kund ki njerës? Gjithë kund, gjithë kund. E këta shokë që po të majmë bë Anglia, a komunikon shpesh me ta? A vishë kur ki nevoj? Jo, jo, për dit komunikon. Për dit? Për dit. A janë grup kështu i biznesit apo grup i rrezikshëm që mund bëjnë punë të mira? Shumë të mirë janë. Shumë të mirë janë? Për mu, po. Vëqë të qojmë pare, e për tjertë? Jo, jo. E për tjertë, Val? Po edhe unë bëjt diqka për ato që bim pare. A, okej. Qka bëm ti për shamu? Po, e kam bo prej ma parat, thash.
E ke bo ma herët? E kom bo ma herët. Po thuri i nispi thu që është eftir më bo si kur ju me tu, si kur ju jetë. Shumë është eftir, shumë. A do të me heketa, do të me pas shumë jetë jetë. Në moshën time, kur kam qenë unë i ri, kam vujt shumë në për Europë. Pse ke vujt? Për të mbri, po kam vujt se... S'kemi pas në shkolla atje që kojmë të bëhemi ministra me njerë. Deri sa kemi mbri diku. Me sa pare e malë menë mas po këtë vetën që ke pas në gjeptonin? Në Europë? Po. Me pak, me sa? 50.000, 70.000. Mas po këti 50.000 shtarën? Mas po këti, 100.000. Mas po këti? Mas po këti. E mas shumë t'i valë? S'po e ceki, ma mirë. Në qovë se është mas po këti 100.000, dhe më thonë mas shumë t'i është shumë. Shumë. A i dëmë parë atë valëti? A mundës me jetu mirë pa tonë gjithë do parë? A përta shë e ki pështirë se i bojë mundë, do të me pasë shumë parë për me jetu mirë? Po normal, se sot ka ardhë koha pa pare nuk mundësh me shku askumë. Po mundesh me shku me autobus edhe mundesh me shku me helikopter. Dhe mund dallimi është i madh. Po, dallimi është i madh, normal. Normal. Bravo. Çfarë punë ke bë? Ose kur ke punuar më së fundi herë val? A më në anë herë? Çe ke ka punën më çun me gjashtë? Jo, asnjëherë. Hisë më mend çike punon. E din gjithë edhe atje në Dibër të Madhe ku jam. Po. Domethën kur asnjëherë nuk më ka pas njëri të punu. Të më thot, të vjen aty thot puna mbarkë e kom pas sot të punu. Asnjëherë. Do të thonë, as ti s'kujtohet kur ke ikë në Evropë si na herë ke bën një orë punë s'paku? Jo, as në Evropë s'kam punuar asnjëherë. Në fakt që kur kam shkuar atje kam pas motrën. Në Itali. I ka pas disa restorante, pizzeria atje dhe më ka thënë, ja, shtëpinë e ke, hapi, shëti. Vala, din çka ka cinja ti? E din çka lopata? Po. E din? Po. Edhe një si karrocë, e din çka karrocë. Shatin po e din, të kret. Gjithë ai di. Po preksi ki kur jeton? Jo. A ke shkollim të krym, Val? A i konë shkollë nëhere? Po, jam ka. Në këtu apo në Evropë? Këtu, në Macedonie, kam kry klasën e 8, pastaj jam fund në gjimnaz, 6-7 muj dhe pre gjimnazit i ka për Evropë. Dhe më thonë, gjimnazit se kem baru? Nuk kem baru. Që i bjerë me 8 veqare i? Po. Në më një djallë me 8 veqare, me shku në për këtë Evropë, me shëtitë dhe me bo shumë pare. Qështë është të mund shme, Val? Nuk e di gjatë. A thë fat? A o fat? Fat. Zoti ja ka shkruaj gjithë kujt. Se që ke punu ti jo, do më thonë, nuk e shkruaj në këtë pikë. S'kam punu, po edhe me punë të... Të këqia nuk e marë. Të këqia nuk e marë, asë njerë. Ka në shokët edhe i ke kërë punës. Po. Val, unë e të falendëroj... Në kam dimu edhe familja shumë. Sigurisht. Unë të falendëroj që ke arë sonde nga Macedonia në Kosovë shokë. Falendëri të ti. Du më ti pa që tu të ato që ka ki, he keqe që që dojmë biceps a shkohë kërë. Ja, ku i kam. Tu e ki një shqipun, mëna me po këtu, qka po... Këtë shqiponjën e ka vetëm grupi, Helbenjes. A vetëm grupi juj? Vetëm grupi jonë e ka këtë. Do me thanë kush është mbrenda në grupe ka këtë tata. Vali Mali. Po, kjo është vlaj im nga Shiaku. Aha. I bjen nga Shqipëria. Vlaki, kështu biologjik, apo... Kam pijak. A i një po vlazër... Po, edhe jeton në Angli. Okej. E kam pas kratë gjatë, gjithmonë. Bravo. Këtu e ki i kurorën? Po, kurorën dhe King, Vali Corleone, King, tjera Akimo. Kam këtu, hala e kam të shkrytme, Zotin. Okej. Edhe Helbos e kam brapa. Brapa. Po. Dhe më thonë, a kime po mok, të ri? Po. Prap kime po? Pro po. Qka kime po tash? Po, besoj do mbushim në për trup tash. Edhe pak, edhe... Tetove një pjesë, gostivare një pjesë, struge një pjesë... Edhe kam pas, qëtu si ndër, kam pas me pijith të tatu që i kam bo për Valin, edhe ftyrën e ati këtu. Edhe Valin ki me qitë? Po. Këtë Valin e Gjilanit? Po, Valin e Gjilanit. King Valin. Okej. Do e bëj tatu. Mën të e kjetë pak si, ato pak si dollë... E du shumë. Valin. Komunikoni me to bashkë, jeni miqë. Po. Edhe është krenar shumë për mu. Shpresojmë në herë të kemi bashkë këtu në emision. Shpresojmë. Val, faleminderit që ka qenë sonde nga Macedonia në Kosovë Show. Pra publikët është ishte kingu i Macedonisë, veriore që sonde ka ardhur në Kosovë Show. Faleminderit. Marketing shimin e pjesën e 4 për këtë javë.